Përdorimi i telefonit inteligjent gjatë kohës që jeni në lëvizje është problematik, qofshim duke ecur në këmbë, me biçikletë apo akoma më keq duke ngarë makinën. Pasja një telefonit celular në përduar në tërheq vëmendjen dhe ngadalëson shumë reflekset tona. Kjo konfirmohet nga një studim i kryer në Japoni dhe i botuar në Size Eventis, që u mor veçanërisht me analizimin e sjelljes sonë në një turm. Një studim rezultoi se ecja jonë e hutuar për shkak të smartphone-it jo vetëm që na pengon të lëvizim me shkatësësi midis njerëzve, por ndikon gjithashtu negativisht edhe në sjelljen e atyre që janë pas nesh. Kur ecim në rrugë, ne shohim në sy ata që ndeshin përballë për ta kuptuar se në cilën mënyrë do të lëvizim, dhe përpasoj zhvendosemi në përputhje me rrethanat, dhe ne e bëjmë këtë në mënyrë instinktive, por janë pikërisht këto komunikime me sy që na japin mundësinë të shmangim përplasjet me njëri-tjetrin. Sipas Hishas i Murakami, një nga autorët e studimit, hapi tjetër do të jetë analizimi i lëvizjes së syve së njerëzve që takohen në rrugë.